Mbramë të thanë, burr, si do ma marrë kozakun, burr. Më ka marrë gjumi mramë se jam konë me nerva pak. Se i mirë Kozaku kur fol Fabio, për burr. Po hajde, hajde shpesh që Fabio që të rrinë i fije urtë se në qaj të trapin. Ju, jeni më të mëdhenj, tani do të me pas pak respekt. O Sem, ta ngjosh privat. O, Kozak! Kozak. Po jo, valla, tani do të kena pak respekt të pacës, se tani Po, tjerë Po, do, si të bëje mua, Është të vërtet, për ata më të mëdhaj ti ki respekt çdo herë. Do të më netë valla pak serioz tani, nuk kena më kalë më live. Gjathe, gjathe, që të them realitetin, e kam fut me lloj lloj çunash që vallaj, janë çuna burra valla që kanë hallet e veta, kupton? Kur nuk më ka nxjerr keq që me nis të folë, të bëj si ka gjë. Nuk ka shans, Nuk flet Kozaku s'ka shans. Ja, Kozaku Sa e burr di. shumë TikTok nuk i mbyllet goja valla të nxihet. E, po këtu daj qik në punë, a vlla, po Do privat. të jena te lokali. Monaco, Monaco, mos ja fut kot se unë me nip që nina në telefon, e mos shkrim një kot, valla. O vlla, pa i më tha muve, i shkujti Po do t'jetë naj fake account, po Jo, jo, se e kam follow. Po thuj le të vjen nip që këtu. Po pra, tha, ha, iku nga frika, thash, pa ka frikë shumë se me. Se me ikë nga frikë, që ako me nip që në. Jo, kështu Më po bëjnë intriga këta më pas, po mos a intrigat e komentuesve ose. O, budallam, shkujti Rrena. Po pale s'ka qenë ai më, por mos ka qenë i emër si ai më, por. O vlla, kam follow. Ah, po okay, po, po, tjetër muhabet. Nuk duhet bu një rregull në TikTok, duhet bu sa ba ma shia nana. Rregulli kryesor është, o Fabio, që mos futesh ata që shajnë. Rregulli kryesor është kush sa nuk e fut tjetri, nuk e fut tjetri, nuk e fut tjetri edhe Fiks, kemi po. që e kena. Po rrita, Bravo. e rrafu Edhe i e fut fitnessën, po. Po. I pari. Jo, kështu e bën gjithë. Po kjo pra është e gjaj më shkërdhyme. Një ta lënë si mut, tri vetëm si legën aty, se që dëshaj, dëshaj vetëm. Kush do e shikoj? Se kur shan njoni këta e suportojnë, u shiky, po sha fillon, sikur që po bë, kupton ti? Që kena pas bë atje në fillim. Do me thënë, ishim një grup shokës, grup. Ishim shokë vlla për të. Edhe shikoni me Karagjos që më që ditë i ri në për TikTok, se fus asë njëri vlla. Ai mos e kishte një 3-4 ditë, 8.000 vetë, 10.000 vetë. Mos 3-4 ditë, s'kishte që me thënë mo, s'kishte që me rrejnë mo, edhe se shikonte kush mo. Fiks pra. Ma ashtu duhet me u bë, por ashtu duhet me u bë. Jo, kështu me fjali rregull ti. Jo me rëp shije se unë i kam majtë rregullat e Fabio me Jo, jo, grupin. rregullat që i ma ti se ti ke dhe diplome për gazetar, thua mora në pyetje. Ja, ja, për zotin Kozakës, bë kështu gabim, sinqerisht. Gabime shumë vdekshin rëp s'ka shanse, unë si bëj kurrë. Nuk po kokçuni të për. Kozaku mromi llafe goja, shpërtheu, kështu, o vlla. Si me vlla, o vlla, po si me të sha kush ty Fabion tjetrin, ç'a të thonë o vlla? Jo, sinqerisht, Kozaku, po themi? Kozaku shpërthej për 3-4 vetë këtu. Që e mrom ti, Fabio? Ha? A Jo, që e mrom Fabio, se edhe për ca çuna të mirë që i du fort rëp Po, me i po, shajt. po, po, çuna shpërthej Kozaku. U isha të pipi tonë vlla, ku si la bërë këtë në telefon. Ku ti qem kush në telefon ato ma tjetër. Ja, se ishe, për zotin. Për Nuk pas zotin. faj. Ore, më thonë ishe, unë po se di ku ishte telefoni, unë isha ndena pitoni. Po jo, më është si t'ja, a jena tu bëne muhabet tu Fabio për qef, të vi njoni tani të shaj njoni, na kupton, mos t'jetu. A nuk Shaj e shaj? Klevi. E ja, të shaj Klevion, të shaj Olcin, të shaj, ja, kupton. Po fiks, sa jo. E shake. Ne të rim si kara këtu kështu. Nuk e vlen. Për zotin s'e vlen Allah që. O Kozak po bëhet nami për ty, thot njeri. Ku e vlla? Ku na? S'po më jep dhe njëri me 20 mijë për ty se të rregulloj unë. Dhe Fabio për 20.000 euro. Ka shans, nuk ka shans. Era E jep 30 milion në në modër. Pa jep 30 thot mos e prek. Era shiva. O Monaco, unë e zdi vlla, ka e morë të këtë informat. Janë dorë e parë se. I bërë drejt. Jo, se ti se me kej farë moshe, ama me ndikur se edhe nëse ngjosh një fjalë të keqe që e thotë dikush për dikë tjetër, e mbaje brenda sekret, dhe nuk, kur nuk e Fiks. shpreh. E mba mend, Po fiks. Bëni që pika, kanë Kozak, rregull, shumë. ne edhe mu që s'më kanë rritë pleq. Që dhe atë e ka qenë, dhe me thënë që shani njerëzit për inati. U ishte sikur ishin shokë e shoqë një tjetër. E në gjotë i treti. I hytë ke njëri vesh i ditë të tjetër sikur se gjë. Fiks, pra, po kështu do bo, valla. Jo do bo, vlla, ka qenë rregull. Ne ne e kam mësuar pleqtë, do e kemi, i kemi brenda vetes, brenda gjakut dhe gjë. Po kurse këta, e kanë brenda gjakut. Çokollata, Pepsi, Amita, që në do, suko. I rrit me bukë domate, o vlla. Në zitë e gjumit, të bo, të bo, të bo luftë zorë me njëra tjetër. Shumë intriga, valla, shumë bë. Edhe që se diçka o, o përgjithë, të që intrige bëhet. Do me thënë janë fansat e Kozakut, janë fansat e dikujt tjetër. Edhe gjum një bat në zem Kozakut keq. Edhe i ven atij tjetër që është më i fort, jo ta bën Kozaku, jo ta kthe Kozaku, deri sa të arrin konkluzioni. Kozak të vrasësh në një se je moshën kryesi, je moshën më të mirë tani. Prit kur të vi, prit. Ta ka 500. Gjoje ti këtë. Të vrasësh në një se je moshën më të mirë. Ka të vrasëm në vllai kam Po e 500. bësh, edhe vrasjen e bërë, edhe gangster bërë, bërë, Ja, Po ka lamaj. edhe burgun e mbatë, edhe prapiri, Ka për çunën këtë e vlla. 45, Kam dy çuna me rritë Fabio, ro, kam Po 500 halle. Çunat me rritë. Ma 20 veta me bukë o vllai unë. Qa thu o vllai, me dhe vrasjet kam. S'jam për vrasje në vllai, jam e bënej TikTok. Atëherë në gjë të mësoj shoku. Ko gjeni agentët të bëjnë një dy vjet të viti kështu, të vrasish, të vrasish, të vrasish natën e qaj ditë. Të roli me qaj, di me botë. Se kështu je, kështu je strateg. Tak, tak. Ama 500, ti 500, kur do japësh prova? O Fabio, ky vlla ka shumë kohë që bën vetëm llam llam kot. Kur asnjëherë. Mirë, ose unë un pak të nuk mahem për gjujt, se as them që gjuj, as jam Që, gjuj. unë, që valla. strategu është ky? O vlla, po flas për 500-sin. Unë valla. Thash si mendon? Ha, që jeti. Me llafet merr në qafë. Zaka, Ë? po, atje ke veni vetë, ky ka mundësi të po, që kene përsi o, ata, Po prit, Ty po të pyet e 500, nuk po të pyet mu. pra, kene porosi thot këtu ku jam unë. Të porosi e kam unë, asnjë gjë. a do të dërgoj unë, vetëm mi prit edhe mi streho, jepu makinat që ke veni dhe Më dha, kene mundësi të gjithë, për çdo gjë këtu në Itali. Sa tu? Këzaku thot shka, pa në pastaj ja el gjinaf. thot. Jo, Kozaku po s'bën një vrasje për vete, del për vitri, për vitri. jo, mos ta ka, ta ka 2025 me vrasje. Bë edhe në atë vitit të i, më ketë kalu 12. Aplikacioni del në janar. O Fabio, shumë i fort ky aplikacioni, di çfarë dhuratash. Pse rre, më pse rre, s'ka dalala, ka i fort. Jo, jo, i kam pa, ja ku e ke semin, me rëp shtëpi. Jo, pyet e Rre, pa. ne semin ti po. I kam pa dhuratat pra. Ta ke pa, ke pa dhuratat. Po lojën pra, më rëpë. A, dhuratat për të interesanti. Dhuratat pra, du me pa, unë që qa me pa. Po dhuratat du. Ja Fabio. Me rëp shpije ishin, A, si ishin. me zi po i pres, ti shoh. Mos më thuj se ti, po vite, e, mos thuj se vite dhurati e u prishë tre herë. O, bo, bo. I kam aty rri, rri, shof në Whatsapp me rëp shpije dhe mos zot kur do hapet. Edhe, edhe tani ato po shikoj. E di qa po zgjidhja i ditës sem, isha duke zgjedh që këta bëj dhuratën time që të them vetëm këtë du. Po nuk dija sa ishin pikët. Atë do ta bësh, po të të jetë kushti që të paktën dikush të gjyqi Po, po, mirë. është. Është 1000 euro më më e madhe, o Fabio. Më e madhe 100.000 1000 euro. euro, vlla. që 1.000 euro. Ja, ja, 100.000 euro shumë. Po vlla, njëri që gju 100.000 euro, të ketë një dhuratë vetën që t'ja gjuj dikuj tjetër, jo, jo që lojtar. A Si. kupton që po them unë? A Jo, kupton që që po them unë? Apo lesht. Është shumë 100.000 o fa. 100.000 e Fabio shumë. Gjithë Vlla, ka çuna që kanë lënë Lego vlla këtu. O, fik, sa, o Sam, o Sam, kështu më vërtet, këto gjyqësët e fortë që do i dhuratë do. E të ketë, Ja e thu. ketë një, një ashtu një dhuratë. Pse ja bën o vlla? Këtyre gjyqësve të fortë ja thu, si e do dhuratën vllai? Kështu. No, 10000. 10000 pikë, bum. Le, sa leke do të dhuratë? Sa e Ja, ja, pa shumë ajo, bu. Tani ajo, ajo është aplikacion, nuk është sa e do ti dhuratën, bu, se është Po është pra, po gjyqësi, gjyqësi ta ketë kozaku Këtë pak këtë lloj e gjyqësi. seriositet e bu. Prekesh Po, Po vlla 1000 euro dhurata më e madhe, gjujin 100 herë ti po do. Se Po kuptoj. gjyqi me një 2000 Për shembull, kozaku do Ka, do ka. gjuj. O kozak. O Otis. Ha. Kozaku e do gjujtjen e vet 10000 euro me emrin e Po vet. bish, atë janë tu ja bë maestro, ti thu kodra mas bregu. Janë gjëna koti si dhe du 10 dhuratën 10000 euro, e du 1000. Nuk ka, nuk E është serioze. kuptoj, o, Mos u bë, mos u bë i trash apo. Po të shpjegoj. Gjujtsat, gjujtsat. E Hmm. që do, do jenë të gër. Për shembull, un kam dëshirë, kam lek, du unë, Po. du unë me bo, një dhuratë Po ç'a pse duhet. ça je ti që ta bësh ti? aty? Ça është? Ti je Po sa një lek kanë këta? Po sa lek ka Sami? Pse nuk e bën dot në TikTok ç'a Po, doj? Po vlla. s'po pra Po do se vlla, s'është. TikTok pra, ky e ka. Po dhe ajo është gër për aplikacioni, Jo, soj është. jo, Ç'a nuk lidhje ka ka? mundësi ta gjuj çdo kush, vetëm unë. Pa, pa. Plaku. E Pra ne kuptova të se- po. Po nuk bëhet serioze, po nuk bëhet serioze. Po serioz, o vlla, unë du këtë lloj dhurate. Tani që ma bëhet serioz, vazhdo ti ndizësh. Po vlla, TikTok unë aq si unonën. Ja, vetëm këty sa dhe ato llogari kanë mbyll, që ka lënë miliona euro. E s'te, po vlla nuk të jep llogari fare, o vlla. Ish thut i të thonë aty, më shkruaj këtu, më shkruaj atje, të gjen aty një përgjigje edhe një pafshi. Semi nuk e ka kuptuar akoma pse ja bllokojnë, unë e di. Pse ja bllokojnë Semi pra? Po qa e më spion me të tregoj, po se spion Po që të bojnë, ka punë. bojnë raporte, o kozak. Jo, vlla, jo. Raporte me rob shtëpi edhe Po më gjo mua Fabio tani, e burr, se nuk ta mbyllin Vlla, këto. O Semi ka të gjetë raporti më miliona lek këtu me raport. Po qa lidhje ka më se gju miliona lek më burr. I Po ja fjalë ta hap- thush ja gabim anglisht o vllai ta bllokojnë TikTokun, po po le. Kje ka ignorant ky kinezi. Po mu ma mbyllën prej kësaj shenjës kështu o burr, ma mbyllën. Ban. Me 800 k. Po ja qiba mo të 5000 euro telefon. Po pushoj. Doktor, unë e di se po jam. Ne e di ku gjeni privat. Ta shpjegoj. S'ka mundësi ndryshe. Unë e di ku është gabimi. Po kështu me lek e, Sam bllokohet? Me lek mrena? Po nuk e rruhet Po, qarë, pas miliard. Unë mi kam blloku me lek, o vlla. Te një akont nivelit 50 kam 60 milion pikë mrena. Po, a kupton. Sa ke? 60 milion E, pikë. re, re, o këzaj. O, po ti që nuk i hith, du t'i hith në gjyjë, lo, që, që të altrami kinezi? Vlla, jo, shalli ma nuk të kthen as përgjigje njeri. E pra, për ne se ti ku jemi këto, vlla. Ne ki kot, kot, kot. Po. Ka kupton? Jo, Ej, gabim i madh është kjo vllai, tani 60 milion pikë në account edhe mos. Niko Kozak, pra, merr kallaqin, ik bëj, bëj vrasje, se na çmen. Çfarë më bra? Ne jem kot. Ku më gjet kinez? Po sem, pa nuk je interesu ti për këto? Që me që me që me që zakoni që jem të fol me juve, është i bllokum me gifte mrena. Me sa lekë ose? 60 milion pikë. Jo, 60 milion. Jo, Kjo e jo, madhe. Po, jo, kjo është ai që ke pas të parin, apo? po, është niveli 50 që kjo. Jo mush për për një loje, E kam marrë me, Po, kam hapë, po. ke Je gjë më interesu ti sem? Je interesu për shembull? që e kliko si për shko këshyre, është niveli 50 që kjo. Po, po, Po 50. se ma nuk a nuk të tjerë fare të- të gifteve? O Fabio, mi kanë qu, mi kanë qu do, do letra në lidhje me informatat e bankës, se çka po di unë i kum plotësu krejt, ja kum qu mrapa. Upen, qi arab, nuk, nuk, nuk më përgjigjen ma, qështu më ka vetë, muj me hi live, po as mu, nuk më Bravo, mi bravo. giftet, as nuk Kështu më më blloku mu njëna vlla. E me nivel 45, unë s'kisha bërë as live ma të vetëm kisha gjuj. E u, u zhduk sa ditë ai, ajo e gifteve fare. Nuk ditë ai tabela gifteve dhe ikë. Pa ne po të tham, a të dele tabela gifteve ty? Jo, s'më del fare, është e, e bo me terë. Je drejt bllokimit. vlla. O, o Fabio, që, që një vjetë e kom qështu ne? Aha, mu ma bllokun për javë. Që një vjetë është, as nuk ma hapin, as nuk e bllokojnë. O, o, o sem, po ke ku mu anku këtu për shembull, o vlla? Po ju më anku o vlla, më kanë më kanë ardhur në mail do do formular mi mush, i kom i kom mush, i kom kompletu, kanë qenë do pyetje pse e ki suportu filanin, pse e ki suportu këtë tjetrin, Du. Unë ka besoj i du. njef, çfarë çfarë marrëdhënie keni mes veti, çështu gjëra që janë. I ke plotësu ti këtë gjënë. Po i kom plotësu normal krejt. Po edhe, për ata të lekë në mësim këtu. Edhe ja kom qu me email qysh ka, ka ardhë ai formulari edhe mo as po, as jo, as me bo bend me, me mshel krejt, as me blloku, me zhblloku për me mujt mi marrë që ato gifte, qia rapt. Pak dhe mi gjujt, se ti si ke, më si ke. Po normal, se i ku bash mush për mi gjujt, o burr. Mu je, o, o, o peqins, mu ka mirë një anë me 2 milion, një 30.000. E, po, 6-6, është e vërtet, njëra nga pyetjet ka qenë pse e kom suportu Aleksin, njëna pse e kom suportu Mirushin, edhe nëse, nëse nuk gabona ka qenë i treti ky Rudiani. E tham, Aleksi Kurna. ka problem, themi të vërtetën. A? Aleksi ka problem. Ka Aleksi dhe mu më ka pas blloku. Përveç mu, mu më ka ardhë, më ka ardhë, më ka ardhë pyetja për Mirushin, për Aleksin dhe për Rudianin. Ka i njef, pse i Unë ke kam blloku suportu kaq, se ka është arsyeja? Si banka, a? si banka. Si ka mundësi të kanë pyet më dha? Vlla, bane banka kur Vlla, bën ta, lekë. ta, ta Unë keni vlla, atë jam një shumë vështirë, lek, pse vlla. atin të sen. O kazak, edhe në bankë, ku bo bonif, kjo hoqa ke filon. Ati ku pa të vazhdu Jep, problemi, do t'jap vlla, llogari. me TikTokut ton, që atëherë me gjyqin anglisë. E gjana kazak, kanë këtu luhet leku ma, valla. Se jemi ka gjyt. Pa fund, valla. As as Sa vetëm. mund të jesh gjujt ose më? Në total, o vlla, afërcisht. rë. 50 milion euro. Ja, ja, ja. Me, me ndihma që u kom gjujt njerëzve të smutë kështu, plus që kom gjujt një 7 milion është. Pa që 7 milion, valla, 7 milion ke gjithë vetëm një account. Jo, Ma shumë jo, të Fabio? 7 Ma milion euro. shumë, më burr. I ka, i ka gjyt për 10 ditë. Po që thua, valla, ka ky gjuj i, i milion ditë. Që të profilin, që të profilin që, që ma kanë blloku, Po pra ti 6 milion i ke vetëm aty. po. për 18 ditë, për 18 ditë kam arrit nivelin nivelin 50 që kjo. O Semba, ti që ki bo fillim ti apo jo? Ky është profili i parë që u quaj Gabo Semi. O Sem, ti në fillim të pa të shkatru TikTokun, që po thua vlla, ti me hidhje pa fund. Fillimet tuaja, ti për. Për pak ditë. Vallai ka gjujt edhe nëpër botë që se keni pa fare ju me nëpër njerëz të të merru Sa nuk botën. din Peqin, dole. Peqin, Ha, unë për një budallaki që e kum bo, i kum gjujt në deti 27 milion e 200 mijë euro. Pse e ke gjujt? Sepse me një italian, me një bëthqir, i, që bëj kësi sigurime transportit me anije, ma kish rrit çmimin i lypa 2% zbritje, tha se ta jepi. Ishin burë në pyetje 1 milion e diçka sigurim me bo gjatë transportit. E merr mu më kapi i nati, i thash pa sigurim du me nis anijen, qia nonën, para si me mbri në Irak, kontajnerat prej këty kësaj, që që thojnë kur ka deti valë të naja. Deti trazum, vlla, qi arabt. De, Po, po. eh, dallg. Dall, dall. Po, dal 52 kontajnera më kanë rënë det prej anijes, po si kum pas siguru me i hupa krejt, qi arabt. Allah. Menja madhe të thënë qafe, për 2% ishin që janë në 30.000 euro, s'di sa, po lidha i natë, thash, ja kemi mi dhonë 2% ja Sa lek hupe? nisi pa sigurim, Sa lek hupe ose? 27 milion e 200 mijë euro. Allah të leku. Ja, ropt, ropti ka hum me vërtem vdekshën e ropt. Valla nuk për zotin se jemi. Valla, ta Po i kom kërkoj, nxerr, i kom nxerr me turrën tjetër, me herë, burr, qia. Valla. kërkoj të njerëz lajmë Po, në po, po. gjumë. Prap si prap se rrugë karin, thot vari karin. Menja madhe ta thënë qafën ka njëherë. Vallai, 60 milion janë 6 6 milion euro i ka vetëm te ky akaunti këtu, ky tha kam gjujt 7 milion, kuptoti? Ky 6 milion i Po ka vetëm. valla se po ky ka gjithë prej muj pa fund, nuk e para ndjek në në fillim të. Po valla, 50 milion ka gjujt ky bishe me gjithë po bamirësi. vetëm Fiber ky të këtë gjujt. Sa ke gjujt në Fiber ose? Sa dush. Në Fiber, me faktura, kom gjujt 870.000 euro. Për qatë kohë. 170.000 euro. Po valla, po nuk rre Fiber, i ke të shkujt. Pagume, pagume, pagume me banka, krejt me letra. S'kom marrë borxh unë, qysh kanë marrë tjerë të se kanë pagu. Unë ja kom pagu lekun, atëri kom thonë karikom. Sem, një gjë nuk kuptoj të dy. Ha. Merë vat pak të në që të vendin e parë në botë. E ka marrë kë, po. Ja, marr, me jo, marr, me madhe marr, se ka me marr, bërë ky, jo, jo. O Fabio, me marr venin e parë në botë tani duhet më prish me gjysmën e shqiptarëve, valla. E? Po që janë, o? Ma që ndodh më për. Për se në si të ke? Po që thua se ti ka gjuar lek të madh, valla, ta kam. Prejtë, prejtë, dhe në që për qa? Po shipe, tash ta shpjegoj pak Peqins. Normalisht kush mirret me biznes bën edhe investime. Une platformën e TikTokit edhe Fiberin edhe Jackon i kom studiu tash 2 vite. Edhe në bazë asaj që kom bo studimin ndaj këtyre tri platformave, unë jam tu e hap timen me gjana ma pozitive edhe shumë ma dobishme për lojtarët, po edhe për gifterat, sepse gifterat blejnë, do ta blejnë ma lirë, edhe kur e suportojnë dikon, do t'ju shkon 75-80% lojtarit, jo sikur në TikTok 40, që janë unë, po i blejnë 100%, e kozakit i shkojnë veç 40. Sa 10 ja merr agjencia, 50 i merr TikTok-ja, u kupton? Atëherë unë si gifter, sa e blej këtu e ja çoj kozakit, ja çoj kozakit 40% ose 50% mos pas të agjenci, unë e preferoj me shku te tjetri, i blej edhe ma lirë, edhe e kënaqi kozakin ja çoj 75-80%, u kupton? Fiks, po. Po këtu në bac, sa kam e marrë unë si lojtar o vlla këtu? Një sekundë, vlla. Ku? Sem, Këtu, ngër. a diti kinezi në fillim kur e ka kriju këtë, që ka kriju dhe dhurata si ka kriju? Jo. Ka kriju vlla, do me thënë, me gjujt dikush 50 euro, nuk ja ka ha menja Fiks, kinezi po. që është punë. E, po shqiptari e boni kaq të fuqishme këtë. Jo, ma borë se, jo vetëm shqiptari, se ka qenë trend. Një sekondë, vlla, një Peqins. sekondë. Ha. Fabio sigurisht është një kohë gjatë këtu, por une kur kam ardhur në platformë, se unë kam qenë në platformë e kam shpenzu për diçka tjetër, për komunikim, kështu sikur Skype-i, po unë kur kam ardhur në platformë për me lujt, për me gjujt, Unë i, i shifsha lojnat, ishin teri 4 milion, 5 milion loja ma e fort që u bëjke. Fiks, po Kur ashtu. e ma unë e degenerove, ja qiva rap loj normale O gjysha. vlla, po ti ki gjujt 10, ti 15 lloj milion, lloj, o milion. vlla. Ti ki gjujt 10.000, O Fabio 15.000, ka po. gjujt shumë ky e vllai, me rob Po, shika fund, në o histori. vlla. Ka ardhë Sami, kam pas 2-3 muaj që kam të largu. E, po, Semi, i gjuhë arabit 10.000 kot, pa lidhje. Ja, ja, ka drift TikTokun kjo Në bish. vdek nona, po. Loj, loj, lojra normale, si që bën Aleksi, për shembull, unë ja futsha 20 milion, vlla. Po. Ja kom gjujt, ja kom gjujt njoni 330 TikToka për i loj. Vlla, ashtu si që bën e ti, Ta bac? nuk kishte ma kuptim loje. 330 TikToka. Bash pife TikToku. E, më vërtet, vlla, u boj qikë si këshu, pastaj, se ka Po, pas vlla, shumë... bash piku TikTokun tani që s'kishte kundërshtar, vlla. Më fiks, për zotin. O, vlla, po Ja, sa... ja, nuk i dile do të para këtij të vllai, me rob E, shpije. po sa Hysemi, thonë gjithë të Abu Semi. Po bish ai ku do i kari, te çdo lojtar më i fortë i botë, kush do që është TikToker, të shkoj Semi bish. Vetëm sa ta Nuk ka shohin. shans me gjujt në njoni mo. E, Për zotin. Po është njoni o Sem. Pa i... Që si u fin që bëne. E, me Jusufin, o Sem, njoni ka i gjujt sforte. Unë e Sa njoh. të serpo, serpo i fortë. Që në fillim ju Po, si. sa Po s'ka vetë- lidhje me Semin ajo bish. Po pra, O, sa o shkon Peqinc, këty? shife Peqinc. S'ka lidhje me Kur bacën. kam ardhur, kur kam ardhur në platformë, si gjysha që shtu që shpo gjunë serpo, krejt njerëzit kanë thonë që ky do të re- rezistojnë një 3-4 muaj edhe Po, iku. po. Unë që 2 vjet, unë që 2 vjet, gati çdo ditë ka 30 milion pikë i gjuj. Sa në loj, sa në ndihma, sa shkoj i suportoj Valla, njerëz. ka bone shumë, i ki bone shumë bamirësi ti, o vlla. Shumë. Sa ki gjithë TikTok ti ki bo bamirësi? Gjysmët. Rob pis, kush ka qenë i smur, pra i ka thënë mbyllë Për go zotin. fundin. Për zotin. Po vlla, ky i ka Bravo. qenë gjithëve. Me njoft pa njoft, me misi zotin. pa misirë. Edhe unë të më shqit kazakun një milioner. Po kushta, kur është njëri në hall, s'ki nevojë me njoftë. vëlla. Jo, jo, vallë qoftë bacë. Jo, për zotin. Në hall dhe vet. Marë, vlla. Se nga robi s'ta di as kurrë në botë. Robi s'ta di kurrë. Kurrë më, po të di i lërt. Se robi tani mos e të qavë. Dhe vlla të jesh mirë me veten tani e mos të haj kaj. Seks Jem për të zotin. du mu më burë vllaj, unë edhe suku jam, sa kam pas mundësi, kam ndihmu të betohem, pa dal TikToku. A ndjehesh mirë me veten tane vlla, bëje qira. Mos e Po, po, rrëkaj po, që thot ndjehem njëri mirë. që thot tjetër. O Fabian, njerëz njerëz të ndihmojnë sipas mundësive tani e thënë, edhe ai që i jep ka herë në fund Moderator. 10 euro, Një. ja për njerë. Unë më vjen shumë keq kur vinë do njerëz dhe thonë jam vetë ai që ju kam kërkuar ndihmë për qenë 100 euro pi pi çes për xhepit tim, a kupton? Ka rëndësi se kush jep ma shumë, kush jep ma pak, me rëndësi është me kontribu, Të vëlla. dalim privat, Fiks, po. folin e të thot shoku se unë njoh gjithë vlla. Mu ma kanë shpif TikTokun vlla, do, do njerëz të më vlla. Kupton? Nëse unë hapi kofon, një më shqiptar, një më njerëzit, Qa Semi. banu? O Fabio, ke Semin. Ti e din, ti e din rastin e fundit, rastin e fundit që që ka ndodhur me GoFund. Unë unë i tham o vlla, çomi fakturat e spitalit, çomi fakturat e spitalit, unë ti paguaj që ja u kum pagu krejtve. Ai më thot mu, jo nuk çoj faktura spitalit, sepse sepse me marr vesh që mi keni pagu fakturat e spitalit në qesin prej Londre. Po që karin me bo unë atëherë? Unë nuk t'i qoj ty lek e me nejtë aty të prit api, api shfrytëzon për çka i ki lyp apo çka e të bo, kupton? Për ti për kone kom fjalën. E bravo. Që hypë se të vrava, zbrit se të vrava. O vlla, qa mi gjanat edhe kry ma beti. Qa bën? Unë kam, unë kam thënë një gjë se në TikTok se O Monaco, na, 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 na qave trapi dhe ti pse e sha me nipqen, nuk më sha me nipqen, o vlla, jem të shkru me ta. Në WhatsApp, po ik atje o vlla. Po na lënë. Ik lemrat. Është i Po peqin çiçi më këto njerëz. E ka vetë kontroll Semin. Po Po mirë, ma ti ma se si jo, shef se jemi, bu. Edhe në kofsha sha me nipshin, qa kari lypti këtu me më thonë pse e sha me nipshin. Po jo, normale që si se gjumi. Vlla, unë nuk kam tha, u kam pasan diku. Ti hajnë karin Semit. T'ja marrin gojë. E i Kam kemë pasan na diçka. çaj karin në ti. A dini Peqin, që njerëzit futi që blogu kanë për bëj të muhabet, për çfarë? suksesshëm, Njerëzit që janë të suksesshëm, njerëzit që kanë lek, nuk janë budallë. Dhe mos raca jonë shqiptar, ta japim shpirtin, po kur mundosh me na fut për një euro, të marrim shpirtin. Edhe kështu është dhe puna jote me ato që kërko ti. Në mirë ba që pa kërko, a që më kërko ndihmë, po, urdhëro zotëri. Po pra po, vlla, kur kërkon ndihmë, Hiqi do ta- këti, edhe të kozak, hiqi TikTok, më bosë bëjmë moderator. Po i heq më vllai, no. Po i heq gjithë. Qa bëni, si jeni? Mirë më. Të duhet ty si jemi. Kush foli ty e shok? Po unë atë fole që ti fole. E, Si po presim të hapet kjo, o babale. O, Unë o ke. Fabio, Unë o ke. Fabio, unë i kam bërë re Semit, ke çdo gofan, për shembull është ke gjysmë tu mosh ose sa ka nis, leje vlla thot, i që parë sa më rënë përsi. Gjithmonë, eh, gjithmonë Demi nuk qoftë. dihet sa, nuk dihet sa gofone kam mbyllur aty o shok. Po çka Gofoni kam pa fundit, unë? gofondit Çu- fundit çu që e po mbylli, gofondit fundit që e mbylli, më tha mo ikta se do kontakt me asnjë, tha na e çoj faturën, tha ti botin, tha. Për zotin, unë kam marrë njeriu çmenë, më vllai, çmenë, thot kështu. Asaj gocës që ishte, nuk s'e mbaj mend emrin tash e kupton. Paguaj 4000 dollar. 4000 Semi euro. legjenda, vlla. Semi vlla unë kështu, kur i hall me sekonda, nuk e menon 7 herë. Vallaj unë si të njeri s'kam arrit dot me kuptu. Pra, Hasin kur, o vlla, kur, Kam kur, kur. pyet në privat i di që kam. Fabio, që unë ta, ta spjegoj pak. Nashta e kupton. Jo, shpjegom sa dush, nuk më lidhet zot me figurën. Ne tregoj ti më, po s'më lidhet prapë. Ja, ja, po ta, po ta, po ta spjegoj, po ta spjegoj. Jo, Shife. vlla, po s'më lidhet. Unë kur kom fillu biznisin që e kam Fabio, unë kam ra për tokë një 3-4 herë. Ma për tokë, edhe kam pas, Kuptoj, vlla, ke ra dhe më milion euro. po, edhe kam pas shok që më rrishin afër dhe ishin, o, qu më kam se ti ja arrin, qu, edhe më kanë më kanë ndihmu shumë, kanë dhënë lek pa, pa, mos, mos t'i them shifrat, a kupton. Pa Edhe unë u ngrita përsëri. Kur u ngrita përsëri, thash hajde një vlla t'ja dho lekt. Se më keni në mu. Ata mu përgjigjen, jo, s'kem nevojë për lek, nëse ta bjen Zoti na herë, ndihmo njerëz. Qysh bojmë na? Edhe këtu ka lind kjo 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 dëshira në vërtet lekt e që aty në shokë që më kanë ndihmu unë tash i fije ma shumë po, po një 50% janë që ato që si kanë dash mrapa. Vlla, të kuptova fiks. Jam malok, po jam inteligjent. Më bëj çik moderator, o ti uze, na çave karin ke njërë dokumentuar aty. Na bëj çik moderator, o kozak. O, o, zoti babala. kam- Komento, më vllai, komento, më vllai. A di O po e ma, këta, këta, këta do po vinë këtu po na komentojnë lypin qia ropt, a u kupton? Se po thojnë e kisha, e kisha e nipshin. Mano, po. Po qia o ropt, o vlla. O, o Sem, mu nuk më lidhet zani, zani me figurën. Myeti o babale. A, diku nuk më lidhet. Do me ta thënë, E, atja bëj babales follow me këtë nivelin 50 që i ka 60 milion mrena, jo. o Sem, Fol, fol. Le të po ta bëj unë, se kemi këtu ne tash e pashëm. a diku nuk më lidhet mu zani me figurën. Ha, Okej, në rregull ke punu, bravo qoftë. Edhe moshën e ke, vlla, më të kesh punu 30 vjet pa ndalim. Zani me figurën nuk më lidhet mu. Ai nxjerr këta shpenzimet e ditës, gjithë nëse nuk nxjerr 10 fishin e këtyre shpenzime, minimumi 10 fish, ti nuk i harxhon kaq lek. Fabio, tash po ta them një sen, po mos mendoni që jam tu ekzagjeru. O vlla, kam pa shifra Dje, marra mend, co dje, po. dje më kanë thirr, më kanë thirr një takim për një për një kontratë për naftë dhe për kësi benzin të avionave, kom nënshkru një kontratë për 1.2 miliard euro. Dy Po, orë, vlla, dy orë, sa dy orë shifra, takim unë, gjatë rekës. Ka rëmë Kus shkollë. nxirrën o Fabio. Po, vlla. E se mos jeni mo tani njerëzit. Prap, prap nuk lidhet zonë me figurë. Qa të ka i lypë këtu me nedi? Edhe kjo është si janë edhe që ka i lypë këtu me nedi. Gati më O Fabio, të falenderoj shumë që jetu mi bo pyetjet e Kozaku se ka dashur marrë intervistë Kozaku. Një pjesë, një pjesë e kom e kom harxhu Nuk na të ka nimu ardhur njerëz edhe në për spitale. Po, vlla, e kupton, s'kemi bë kurse. Një pjesë, një pjesë e kum harxhu me ngrit pak famën shqiptare në TikTok. Një pjesë e kum harxhu për këta vajkarsat mi ju tregu se s'jeni kurkushi po thjesht ja merrni ngoj njerit për dy gifte dhe kaq vëlla. Jo, jo, E, që- O Sem, po flisje i ditë me, me Kozakun në pihoje. Ma ditë kur folëm bashkë në tregova të shifrat. Nuk më beson, tha vlla. Po Kozaku, Kozaku mi kfuti 260.000 euro në kontratë vëlla. O Kozak, o Kozak, më kërkoj me dy telefona, O, son me kërkoj dy qim. shifra. O Sem, kur E, jam përgoj dy I shifra. more lekët kozi. O Kozak, Tem, më kërkoj tem, dy tem. shifra, në gjë Po pak, Sem, më ne të kërkoj, kur ti marri më lekë, kërkoj Sem, dy të japë shifra, Semi nga kafja. o vlla hash që jetë e kot, o vlla, jetë e kot. O Peqins, pak respekt të të fol njeri vëlla. Si jena musafir të ti s'po na lënë me fol. O të fol Na Fabio fal. ti po fol si për tina. Okej, na falë. Jo më se s'ka gjë. Këtë e Qa bën po thoje pra ti, Kozaku. Peqin? E sa shifra më rëmend. Nuk e vaj kaj. Le më sot të fol Fabio. Fabio nuk Thash se dëgjova. mbarove. Thash se mbarove. Nga që s'po. Jo, s'e ndëgjova, s'e ndëgjova çka thon. Jo më dha thash, jep jep pike me thirrë me lokale se dal në lokale që ja marrim ka tjetër ne. O, o, sa mirë të kesh. Atje te plazma dhe që, gjuna. Jep vetë Kozaku se çuni mirë. për. Ti Po di ikni më qamë çuni, po të shah këtu, Po po të nuk shah pa një tjetër. hekin babë, kështë të jep gjere. Shumë Ja, ja. presione. Ti bi Me vetë, presion, ti bi. e ka ti bi vetë. presioni më të lartë se tonë. Qa t'japim më Fabio. I thashun i thashun na do o Kozak më jep 5000 euro se më duan. Nëse do vërtet më tha mo ti jap, më tha mo, po s'më shpërgjigj akoma, se di pse. S'më ka thënë, po jo më vllai, po ti jesh në hall, më vdek familja, borxhi i marrë dhe ti jap më shoku, si s'ti jap. Po ja, këtu s'ti kërkoj do të ti marr borxh. Ti pse do të marr Po borxh? Ti bishe, nuk po je edhe mos me pas, mos me pas, se robi dhe mund bllokohet, ku i di, se si, as unë se di hallet e tuja. as Zot të një mia. më bërë që nesër ku A kupton, po edhe mos me pas, me qenë në zero vlla, mos me pas, po tu duheshin, më vdekshin rob borxhi kisha marrë edhe ti kisha dhanë. Se di që ma kisha kthy 5 fish. Gjë pak, edhe ti edhe i, shi, i shoku jot kështu është. Thot më jep soni se t'jap nesër. Kush është? Një shoki jot. Kush është ai? Mu I të kam do bërë dhe- një herë shumë e rob shtëpi o Fabio, deri tani I rob. do dhe emra Jo, po. jo, Për kokë çunit në një herë një time A sa se duash. Kozak, Kozaku t'jep shpirtin, o Fabio. me di privat folim edhe folim mirë, që të nuk të do të. Pasa mu ma ka shpip ka shumë o vlla që... O zot ti ma që më kanë pasyt mu këtu o vlla. O Kozak, pse pse u bën kaq besprim? Të? Mi kputë 260.000 euro se organizove, se organizove një darkë, o vlla, mi thirr njerëzit me festu naj naj përvjetor a punën e reja, diçka. Harxhoj çia rob një 5000 euro një darkë. Ti harxhoj. Qa 5000 euro, 65 do të harxhon dhe me rob shtëpi ke thënë fiks. 65000 euro Do ti t'i Kozaku harxhoj, të do t'i harxhoj harxhuar. me një darkë të fortë të bac. Seriozisht. E, po, o Sem, e di, e di ku do mlirëmin e Sem? E, o ba, si s'na mblodhe i herë, burr, gjithë çunat e burr. Por, po, Shife tash Fabio, Fabio shife tash me punën e amanet më lidhi, po kur dalë në burgu, këtë... Po ha, fiks, po ne, po ne re Kozak. Jo, jo. Duhet, duhet, duhet njeri më të gjinë sa e në burg, kur desh prej burgut, si ankari mo kuj për ty. Për zotin. Atëherë je, je aut, autonom, o vlla. Sa të jesh në burg, halal, sa prej Edhe burgut. këtu, edhe këtu, edhe këtu në burg, ose më qenë e gjenë di, se më rob shtëpie, ne kena pas shok, më kam qenë jashtë për zotin e madh po të njej, na 30 veta kam na mbrapa. Si ka njëri telefonit ai e mirë, duhet në gjë. Po në burg, vllai, pak shok normal që të vinë edhe familja që s'le kurrë. Vetëm Po kos ka familja. thënë, kos ka thënë e vjetri, bëj mirë se mirë do gjesh. Unë kam, unë ju kam thënë prisni lekët, hani lekët e freskëta, si puna peshkut. Lekë, vërtet. Mos i bën, O mos i Fabio, qitni e si puna peti, kozakut. o Fabio, e peshta qindë O anonim, ma qave karin, ma e qave i shkrime? pjerdhë për këtuit. Nip ja vet, nip që vet këtu që shkruan, heqeni këtë anonimin se ma qajti karin edhe muthet. Prit, Fabio, ta solli gjupin kozaku. Unë e Gjupin di, ta po sjell gjupin unë se nesër. sa ta sjelli. O vllai, unë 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 thash, unë thash për i javë të vjen xhupi atje vllai thash. O kozak, atë at, at xhubin, at xhubin që e shitën 150 euro sot. Ku ja shitë, o vlla? Sot s'kam shit xhup. Veç kam bë porosi. Po i nxerre, i nxerre 150 euro sot, a kur i ki nxerr? Një xhub the e shita. Ma mori një shok aty poshtë. E ti solli lek. 150.000 lekë. Mi jo, jo, alas mi ka sjell. Po e mos në qeli gjup, po një palë qëra, po në qatë të burgu nga Arab shpijet kam thënë sa herë kam kam qenë në Greqi, ça do me sjell, ça do me sjell, asnjë gjë. Me arab shpijet 1 milion herë. Po vlla, Sa herë të kam marrë në telefon Po, kur kam Pse qenë në po Greqi. pyetet tjetra je i burgosur, pyetet Po nuk e kam pyetet ditur ore. ku është burgu. Ore, burgu. ore, mi gjë, më gjë se po. Ti e njeh, ti e njeh Danielin. Gjë pak tash. Ja pyetet i smuri, a pyetet i smuri, a do në gjë? Kam qenë në ishull e burg, kam qenë ku është burgu Fabius. Po ti po ti ishe zgjuar, merr vllajën e vet në telefon. Shpije, më ka thënë, po më more për shumë muhabetesh mos. O shok, e merr në telefon, du të takoj pak, i pse çka kishe për të dhënë miru pafshim. po Nuk po, pyetet i smuri a do gjë. o, Darkën o, me atë burr. Tu ne, Po, po. tu pi, tu bë. Jam jam taku po jemi taku në darkë të vonë. a kupton? Marru 500 euro në kryet dalit nesën të këtë këtë pi pesë birës. Po jo, arbor që atë thamë një qeta, po jo. Po jo, se më vllai se se ma shumë vllai jo. Ja ne, Nuk e thuhet tjetri, thot njonit, po i çohet. Me rëp shpije, po se unë nuk e kam ditë bur, burgun e Fabios, o vllai, në qa burgu është? Ku të shkoja? Po kam taku vllajin e vet, kena qenë darkë, kena pi verë. Ore ta jep vllai adresin kur dush ashtu. Jo vlla, jo, jo, xhup mi kam e ta sjell unë, se Atë s'bën. për si po mbarove ti e vlla, se ti nuk Po se, po po, unë ta sjell për qef, o burr, jo, Po se unë ta ti trapi. nuk ke për ta sjellë se Si s'kam për ta sjellë. Ja, Po si mirë, ke vllash. në kurrë. Me Ja, ta do një kena. me gjup ta kam thënë mram, Kena i bast, kena i bast. Po që basta ti dali gjupi prapa leke? Normali për 10 euro pas, për 10 euro ti bie ma sjell vetë. Të bi 700 gjupa. Jo, jo, po nuk do vem bast me lekë, po do vem një bast kështu. Po e komentoj njëri këtu se e kisha harru fare ti këtë mohabet. O vlla, Po, të jo, që më mos tha mu, kisha harru. o Fabia, të që më tha mu sa Der 500 s'kam thënë ty e kot. Si bë 500 që. Po shasë më këtë të paketaj live. Da, mirë. Po, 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 s'jam aty, jam te shtëpia tjetër, si çfarë shtëpie jam? Se pas kam hap këtë aplikacionin dhe s'del shif. Tash nëse po më bëna njëri në ofertë në 20 në 15. A shef çfarë shtëpie jam? E paske, e paske, po sjell pemën e vitit të ri, bravo. Se pa Po në çdo shtëpi e vej pemën në burr, po pema me reklama i kam. Po varet se çfarë gjë kjo. Po me rob shtëpie po 500.000 lekë e pema. Me gjithë ato Unë e kam zbukurime, blerë 300.000 lekë po i vetëm zbukurime, do vlla. Me reklama? Po çdo gjë me reklama kudo është. Me reklama. Normal. Po ore, kurioz jam ta di valla, po gjelin e ditës me me, me reklama ta marrësh? Normal. Vallai, im, po të them ushqime, po nuk marr kështu. Për shembull, çdo lloj veni që gatuajnë më të mirët në Tiranë, ka mundësi me me marr me hëngër pa lek, po kurrë I nuk marr. thu, qa do tak apo story? Edhe i thot, qa do këtë ushqim apo këtë ushqim? Jo, jo, nuk marr ashtu e Fabi, se nuk shkojnë shumë për 20-30 mijë lekë për çfarë. Ore Fabio, po disa ruhet ky ka frikë se mos e hedhë helm në ushqime. Po si ja, mua dhe dha u ka plastik pa njerëz më dha. Po të kozaku sa të vdes unë. Sidomos ta të përputhën ki pa të lënë në fare. Unë s'kam bo kur me ushqime, shumë herë kam bo një restorant, në një shok reklam, po. O i zet, nali. Shkoshin të përputhim në lokal, a jepni me taki, thoshin. A, a jepni me taki. Të betohem, o zet. A jepni me tak? Pasaj që të dera. Buk, bukën me tag. Vlla. Për pja dy të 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 Na bo 3000 lekë sallam me tag. Kështë ma bolli sallamin. Unë s'ma. Ti, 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 pak më së të ashtë. E të një kojë, ma kesa të të përputhësh. Kush une? Ma vdek familja kur për kokë që unë s'kam bo kështu gjonash. Atë se dim. Jo, jo, po si se dim se, a, ka si banjë Fabia, do më Po nga e ke qenë që ka keq fare, o, A si herë më vdek shiro dhe diti shumë mirë. S'boj vaja tash gjona, a turë për Ti edhe atje ku pagu lek ku vjen për kërqi, po të si kërqi, se të thoshe, a bëhet në gjë me tak. Po jo, po të ketë në gjë të fortë, në, o vlla, po, po në një që e do reklamën, ja bëjmë vlla, e pse jo? Ja, gëzak, o gëzak, më Tani, o, o Fabio, po unë gjej se konti peqins. Unë me këtë punë jetoj më ti një qeta, si që jeto ti me ato klape tani, me ato punë të tuja, unë këtë kam o vaj. O jemi dakord me ty se ti pak në një i drejt për drejt. Një i sinqert. O 844, o zemër. Unë këtë punë kam mër vllai im, unë me këtë punë jetoj. Po ti ta bëp zoti marrë. Që të ngishe Po, që ti që Këto, fillim, vlla. mos ishte Po. bërë nga 6 muaj hasëm. Bële ku ta kishte të mirën. Gjashtë Edhe muaj viza kishte thot bërë njoni i merr me taki. Në po balenës i, i ke dhënë ujtë brother. O brother. O brother, i ke dhënë ujtë balenës, o gëzak. Po, më vllai. O Fabio, Kaq kaq strateg është që atëherë ku ndodhi muhabeti me të, ta bëjmë ne pazar me take me me story. Është strateg i madh. o Fabio, këtë xhupin do të sjellti. Po e ti mund të më pruj pa qirap, vetëm të më thonë kanë ardhë i pa qirap të burgu nga filan fisteku, merë së ndër. Si jo, më vlla, po tallesh ti e mos të kishin e rote. Çfarë të thonë o vllai? Po këza ke një i pa përgjithshëm ti. Mirë vllai im, janë sa të Nuk është 10 ne. e, e ke problemin për gjumin. Po, Unë për zotin e mbytën zemër. E kupton? Nesër, nesër kur ta shoh për xhupin Selanik. Jo, jo, se me gjumë Selanik, me pagu lek, me shku me marrë, me pru, e Po, po, po ç'ke ti, po do gjej njerëzit, po Unë ç'ke ta këtu marr. këtu, gjej vetë, vlla, që vi gjej. O vlla im, unë të paguj një taksi nga këtu te burgu jot. Dhe i them o vlla, filan do të pyes në privatën për burgun, për gjonën do të Aty, pyes. da, dhe i bërë, dhe i thushi, se mos e bën me taga i taksish. Po me tak do ta marr. Mando. Me dal për mirë gjë e qeshme. Po kur thoshe, po më dënua, thoshe më dënua me burgim përjetshëm, thoshe këzaku, më më? Po. Më i them prit në njëri të nisi e moshë të re. Unë i them të njëri tim, prit të vrasësh të një, se je moshën fikse. Po ja, më vllai Danieli ka ke vra ti dhe për Danielin e vllai. Jo, s'kam bërë kur kanë, nuk kam bërë. Për hallet e mia, ai pra që për O, hallet e vlla, mia. jena live. O, O, plas, plas kaj, më shumë dënimin e kam marrë, burgun e nxorëm, e brava se brava. Ja, di klevi më mirë. Klevi më stresin vinë gjërët më mirë. E jo Fabio, sa të bënë të dhe Po jo më më kanë të të mbledh të matë, mi fshat dhe më kanë marrë, kanë thënë burgun. E jam, jam serioz. Po që mba men stresi, konferencë për shtyp, klevi, konferencë për shtyp. Shumë I kanë burr bërë kozaku, mi kanë lënë mu. Tha ku e burgun me tag e bën thot njoni. Re. Po brekët me tag e ke marrë kozak. Janë, se kështu nuk i ba kozaku dhe ma bëj. Po cikuni ma dhesht. Ama Fabio, na bune loj tani ti. Jo, jo, cikuni je me rob shpi, të bënoj. Username, jo, ose apo më vëlla, se nga 4 herë kontroll sot. Baj, babalja, 500 Çuna. tani, vlla. Njëri e hedh, tjetri e prete. E, Kozak, një o, o, sekundë. Se o, Fabio. tani me- O, vlla. Babale, ta fusim një këtë 500 Po, në mes, o, vlla. vlla. Da të flasi Fabio. Po, s'ka, okej, vlla. Po vlla, ama kush thonë që më parë, më futem loj. Çuna ju betohem, Kozaku, Po se dia ka s'ka, nuk të ka prej frikë, se ka frikë të mos merr, mos ja vjedhin, mos e marrin peng. Po Kozaku vlla, që i pinja pesë të shtëpisë, është kavaler, po po s'pat pi. O Fabio, leku nuk tregohet, o vlla. Me fjalë, me fjalë të Kërcasin zana, kur duhet me taku kozakun, duhet dhënë 4-5 visa Kërcasin përpara. gjobat, o vlla, të marrin. Qa thu ti, ti jesh vigjilent. Të marrin, tha. Vlen gjoba, o bjesh, kesh leka aty këtu, të shnjoni. Që borx. Kërcasin gjobat, Ku kena lek në o këta. kena lek, do të marr name tjera. Jo, jo, po që i fus dur të gjatë që një 500 që e ketë parkume, plus të kemë qarkullim. Ja man qarkullim kena Jo, prishur. jo, po që i fus dur të mzjarë, i shkërdhej motrën. I po dur, po të tha. Po, po, Fabio, kur ta mbyllin live-in, ka me tregu vetëm i video, vetëm ty, po, më nuk do vdekshin. me gjëra që. Jo, ka për ta tregu kështu që Edhe shihet mu je. ma ke dërgu. Po sem. Jo, jo, ti se Po ke hajde pa. vëlla, çfarë merresh tani, hajde këtë e për. Çfarë? Po zihesh me njëri anë? e? Çka ka semi më? Kush e kërcëmon semin, o vlla? Na kanë qarë karin të në, po kërcëmon njëri, kërcëmon tjetri. Po ju as e keni kuptuar tani pse për çka Ke pa kërcëmon kot, o vlla, kot me dalë kënë vetë. jo. Po që si ka gjujt mo semi këtyre që Po, e qanë? pra, ma tani merre vesh të punë. Unë si di se marr vesh këtë punë. Ore gjë më mirë do bësh se mos kthe përgjigje asnjërit, gjë shoku tat. Kjo këtë dhe përgjigje u jep dhe rëndësi. Po, ore, po si ka gjujt mo, kjo për ne di këtë harru semi këto? I ka harru pa dashur në Gjëja më këto të poshtë ata që mund të ketë njeri është kjo gjë që i bën këtij. Gjyna me rëpshpjes, kotër. Një tjetër të mund t'jep shpirtin, ta shojnë. O Këtë peshka të qenë, nxonë a, Po ja, se o ma peshka ka, qenë. a nuk e, nuk e mendu në ditë ke thënë, shqipsha modrë, unë po ndihmoj gjithë tha njerëz. E këta po më qenë kajnë. Hajt Kush shqipshin anën tuj. Që ta qenë vendvanun, hajt shqipshin anën tuj. Këtë bashkë. Po je, po nuk shahet semi, për zotin. O Fabi, o i mirë shumë Çka thëmë. ka, çka ka ky Soni që shkruan? Ku që? Vlla, nuk shahet gjithsemi pas një pa Soni një. o vlla, ai ka një paranojë dhe një me problemet veta. Vlla, nuk shahet Nëse, po sa nerva ke, po leja, pas, vlla. pas gjë borx. Se çdo gjë o moment, jo sëm. Është një këngë, është një këngë që thuhet hanim ne qëshi dhe qonim dashuri. O Kozak, Me mër bac. po në rënën e i muhabet rap t'ja shifsha ke metë sikur me koni i, i varrën Jo, shtyr. Po tani kur flas unë s'mlejnë o bac, do të mos fal. Por be sikur me të pa Qa të bëj? me të pa kushtu në kryq. Kur flas, flas, kur s'flas, se s'flet. A ki, a ki birë? Jo, s'ka më rëp shtëpie. E, Ka sa minuta të do t'je i folit, falë. Ja, e bona i ditë pushim e bacë se tua. E boli ditë për shim, thot. Po i ditë pushim do të me e bërë bu. A ke adres tjetër o, o sa më shko gjyeni fikre dhe dalin birë direkt. Ja, për Birë bacën, ta? Po po, për bacën dalin edhe Po pa. vlla, ky ky mi kputi, ky mi kputi Po të bëj 200 pa. euro. jo jo, E ka kështu si, do me thënë, ta kthe respektin direkt, thot, birë. Jo, me vërtet, kur e, e di pse kam pi alkool o bac, se sa herë që më gjunin, u fiksoja me pi, më vdekshin e rob. Po, që të vazhdu një i fiksum, tani me bë me Me rob shpe, prandaj pi alkool, se nuk më gjunin. O ti, kozak, kozak. Qofse i doni të mirën çuna Kozakut mos i gjuni mos e pi alkool. Jo, jo. O kozak. Ti si e ka e kupton çka ka thënë Fabio. Nuk erdhi. se- Sikur kur t'ja fush makinës çelsin edhe e sjell në 20, ju po thet, gjuj dikan diçka ndashmeni të shajt. Ja, ja, ma për ty, edhe pa Apo e kuptova keq Fabio. A di si niset, si ato zizat në dyshes. I granohem, i granohem, i granohem e buzë. Emocioni i këtu. E ka adrenalinë. Adrenalina në kulmit. Ka emocione, ka emocione më rëshi. Ti peqin, nuk është se je marrë shumë, por, po babalja për shembull e dirë. Po. Babalët kanë marrë katër herë kontroll sot më kanë çakar, me çakar në këtë tokë më Po kanë. kozak as po të vinë giftet ta? Jo, më më vinë giftet. Po se pa dhe? Jo, më shë erdhi. Jo, s'ka gjë. Blloku Gjire vë. birën, Jo, Jo, s'ka gjë. gjire birën. Tani erdhi, tani erdhi, tani. Tani erdhi, më thekshin në rob, do marr Big Show në vllai, në rob shtëpi. A do E ke Big që me lëtë të jo mashtrues. Big Show në rob shtëpi, e ku e ke? ke? A doni ju, Një direkt. Big Show dhe dy çopat bardha. Na mytën e brother. Jo, gëzak, për Jo, mos i jepni të barë, se të barë nuk flet fare. Ja, me ja, birra më do pi, birra. Bie, vetëm bie, jo ashtu o Fabi, nuk e peti, nuk e peti danë të ti këtu. Ja ta marr telefon, ose marr taksinën. Në fundit. Pa ty Po që, poshtë, ti që ato ky vlla që të pushoje në e ku merr kot, jepi një vizë bardhë, vlla, për 3 sekonda, i mbyllet goja, vesht, e Birë vetëm direkt, shikon po sy. çfarë, po, po gjujtën normal që i granohem, du vetëm alkool. Jo, jo, e di unë si ngelur, i kim fjalën për që E, tjetër. Po thot ky shoku im nga Mallakastra pije një për babalën. Po, por, da shikoni po, gëzak. po, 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 po. O çuna, kush ka në njëri në tabakino këtu të komentoj pak. Big Show në shkunë direkt. Big Show ta bim sekonda. Jo, Big Show Big ka. Show, Big Show thuj ta gjuj një parfum të Samit prej Fibrit se e kanë hekat giftin e thuj qështu. Pse? Po e kanë hekat a, zotnit. Po pse e hoqën në bas? E hoqën për shkak të konkurrencës, nuk është në rregull e pas giftin. Nuk duke gjujt, Jo, nuk duke gjujt mo. Që bëhet TikTok as as aty Po vlla. pse e hoqën pa aqe, e morën reklamën që deshën ata, mirë pafshë, se kupton ti kozak? Nuk tani nëse edhe ti kur të hapësh aplikacionin, E, Fabi, ka, ka, ka që ka Fabi, Fabi flet në hek kështu. Unë çka çka e pshtyj selpime që i nana, veç më ma marr po, vlla, shpirtin. edhe njerëzit lejnë një loj vlla, mos ngrej njërin sipër tjetrin poshtë. As Po më pëlqen mua dhe një jo pas sekond, i respekton as një gjithë i lloj. sekond do Fabio. Herë çka ke kozak? Marr përgjindje. Me përgjindje, ha? Ç'a intriganti, gjyti ky shoku im gjyti Këtë pik një mu. loj, këtë një Marr loj. përgjindje thotë, ç'a intriganti. Ja, edhe një enigma këte, o O valla. o o babale, o Fabio, a din a din pse pse i kryva punë kozakut? Më pat lodh, më pat lodh kari vëlla të marr në telefon të thonë s'po më paguajnë, s'po më paguajnë, s'po më paguajnë, s'po më A paguajnë. thoshe Ti që kuptove je diçka. pronari pra I ti. thash o kozak, del live thuju që si du madh o kry muhabeti po t'i paguaj o vëlla mos mos më lodh më. Ka A çka pa të thënë dash. që jam pronari, o vlla. A? Po nga që thoshin pra që basa... Jo, pronari ka pa thonë ai shoku yt, jo. unë. Jo. Jo, jo. Pronari, pronari ka thënë ai tjetri, se s'ka thënë ky. Po fale, që ka Unë s'kom thonë kur pronari, unë e kom investu, kom pru njerëz, edhe s'kom dash me ditë kur që ish. Edhe ka gjujti ka qi mota, jo vetëm ka pa të gjithë çka kalon dhe gjun deri te shtëpisë. Edhe tek unë ka pas, edhe tek unë, po të gjithë çka çka ka qenë për Edhe live te ka mu, gjujt. o vlla, edhe te mu ka gjujt pa fund, o vlla. E, po kam ca lek, 870 euro. kam ca lek mrena të unë, ta fshi apo ta maj? Prise si kanë ardhur, thotë 844. Da, a, me- a mendon që t'i pagujna? Mu, bu. Po ta kam marrë shumë, ka shumë veta. Vdekje tani o bishe. Po ka shumë veta që s'ka marrë lekë. O valla, faktikisht, faktikisht momentin që do të kalojnë njerëzit te aplikacioni i ri, kanë me jau blloku akantet sikur TikToku edhe ikni. E po, po, se ç'do të bësh, ç'do bëjmë ne lek ne, po kështu po ne. Ç'do na bllokojnë ata? Ata kanë ata atje kur të futemi te GG-ra. Po si i bllokojmë se po i fshijmë vet. Si do na bllokojnë? Po t'i bllokojmë për çfarë dunë se kur të futet me atje, seriozisht e këtë. Ha, o vlla, po ne jena ngër, o vlla. Unë jam deri në Po, vdekje. po, po, shok, po si kalojmë ne që kena audiencë tu, të kalojmë në gër gër s'ke më njeri atje, po gëzoj. Vlla, si që vlen me diskutu në dhëni mobetit e tjerë, vlla. O vlla, se jemi kam e sjell gjithë Po, se botën. me diskutu. Tashi atje jemi të gjithë babës, jo njëri nënës, njëri babës, o Fabio. E di Tjetri se pagun Semi- lekët, o vlla, tjetri pagun Semi lekët, vlla, si tjetri Analist që jam, Semi Po, ka tjetri prioritetin pagun më të lekët madh. aty me gjujt me marrë një lojë. Ata them vetëm i fjalë, vlla, vetëm i fjalë, vlla, ta them. Po thoja po jo kur mendoj. flasim gjithë njësoj se i shive motrën. Po mos fola fare, më ta them i fjalë dhe unë i Ha shkruaj. fola vlla. Unë menoj që Semi me prioritetin që ka bishe, që njeh gjithë botën, ka me hy gjithë bota aty në vdekshin. rëp. E unë Mani. Të deshe me na dhënë. E kam u bo shumë e fort, dhe këtu do jena. Po do support në Të fillim. deshe me na dhënë. Peqinc, është shumë thjesht, Ha shumë si lloj thjesht supporti. me arrit Si asi rezultatin. lloj supporti më burr s'do ka support. Do Tash, support. tash, tash ma herët unë. Jo, jo, support mos jep askujt. Jo, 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 nga support jo, Semi, po. më jo. Shife, Support, Fabio, reklam, gjona, Po, të tha, marketing. po Po ti, le të po le vlla. të tha, krejt për ja qif sharap. Më fal. Po që Kur po ja të jep- po që të Kur ja jep, kur ja jep kushtet aty në që blejnë edhe aty në që fitojnë ndryshe prej kushteve që janë të tjera platforma edhe e ki pagesën me PayPal në sekond, ka që ka lypi njerëz më në TikTok, që ja ropt. TikToku, Po, normale, po, se ti e ke me te- I pagun 40%, unë po t'i dha 75% e vlla. Njerëzve me nevoja të ndryshme 100%. 75%? Po, Kështu që- po, po, hiç ti mo. mo. Po. Po jo më thatë fol o vlla. Jo, vlla, hiç po. Okej, mos më thoni më fol pas. Kështu që Fabio, unë edhe ti e kemi 100%. O shok, që a që theti e babale, jo po një për kështu përnar, unë nuk kam marrë kurrë ati, unë e hapa tani para një jave që i dhash fjalën ati Laçani, Ghostit, ghostit. jo jo, i kisha dhënë fjalën Laçanit që të viti gjujtë e loja, për A, po, Laçanin po. e hapa, se për këtë robe se hap qa kurrë. Po e di më. Edhe mundësisht, sa më i lej Laçanit, kisha hum kodin, nuk e dija, shkujt atyre, mësun si me ndru kodin, e një si futit të shpime. Po në Amerikë hapim do të çdo lloj vend bote se hapni o Albania. O vlla, po ky të bësh, po semi një gjithë botë, o shok. Vetëm tek story të bëhet atë natë që do hapet, do të shikoni që do ndodhë. Ore reklama duhet e peqin, sido që të jetë duhet edhe për televizion e gjona, sa më shumë reklam të Po, bësh. më bo reklama duhet e bëja peqinsit. O vlla, ke parasysh kur bëhen Po, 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 ti mos folër, ti mos folër, ti mos folër, ti e ke bërë reklamën tani, ti po shoh, ti mbaj atë brapa, kur rrizi, Qa një qeta me rëshi. Reklamat e mira janë. Vesh me mu fiksoj, po Po, vdekshin. sa, sa lekë i ke dhënë? Unë e kam qef të thotë. Fabio, o Fabio, ja kom dhënë 260.000 euro se më ka bo Bëja premtimin. 300 vlla, mos të foli hiç, vetëm mbaj Jo, jo, prit, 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 fe, premtimi, premtimi ka qenë kështu. Krejt shok që e kam në përburqe, do i respektoj. Do e bëj një dark të madhe, do festoj një vjetor, s'di çka tha një vjetor në çkafit, a e din ai vet. Atë bixhoz, do çka çka çfarë për vjetor e kemi festu ti djalë? Po, Që s'merr më viza, çka? Kush, unë apo Fabio? Ti, ti, Ti. E për vetori unë, vllai. Do bëj për festë. vjetorin e vizave. jo, ky mund të ketë për vjetorin e GLS. Për vetorin e GLS. Mos fol më. ne. Tha du me bleni Tha du me bleni Lambo, tha s'po Lambo me 260 euro. Fiksu. Është fiksu Fabio, mos fol më vlla. Ja, Ana Fabio. ta të jetë, vlla. Sa të më thënë djalë. Se nuk është se flet me gjë ashtu. Ja fut ca pralla me met, kot vlla. E, ky është origjinal Alket Rizaj. Të del nga tema në temë, nga tema në temë, nga dega në degë, e ma fund se me vesh çka ka thënë. Po nga një anë jemi, o, po. Qa thu dhire? I bie që dhe unë flas kam kot. E ti po bani në njerë flet me kështu me. Po unë kam Unë- Po tash mua mos ve faj se unë kam me timin e kam me nafshatjet. Ty të kishim mbyll zanin tem tani s'po ngjonin fare ne po. E është i madh fare, valla. Ja e babari s'na bëjë gjë vlla ty. Pavarësisht se ma qënë e tensionin 2000 po. Prap, E di, e di që të saroj në herë, po kur e shohun që e di vetë se s'du ta them këtu, them më mirë lere se s'po i shkruaj. Më erdhi S'po në përgjigjet bingu. Po, pushoje, pushoje, mos të fol. Bane mute dhe fol. Nuk futesh dot, aty dy futën, fut shko futeni. E ke po kujt? Po një qëta, po qëta të rrim kot, mos Mos flasë fol, asnjëri. mos fol. Po qëta të rrim kot, shikojmë njëri tjetrin. Qëta të bëjmë? Po pse e ka shmashtu? Qa ta gjysë dhuratë? Ku a birë? Po më rëp shpije në aty i shkruajt jam për kokë familjes po të marr. Mirë, Marr unë alkool, më çapa, se jam mashtruese. A të gjalli ne, a të gjalli ne, e halli jote, halli, halli, Pardon. halli, halli jote, na halli jote. S'po marrim. Ja pra. Te bëj shumë. Bëj merre pak atë Big Show, të lutem. Shiko. Me telefon tjetër. Ti e Ke si numrin. kune keni im këtu vlla. Unë i them, ore, i Po këmë se ti ka marrë. kënë që dhe të dera kopili thot një tjetër e tje. Prit prit se jam marrë. Vere, vere. Dy jarë. O gëzak, o gëzak, di them çoj jarë, të jarë. Oj, qa qa qete, oj. O, të qipsha kurvën. Unë i them ti e për të maru punën, jo për të dhënë urdhër. E, si ka, ma thoni qik numrin, o gëzak. Ka më numrin e vetë, do vlla. Ma thoni numrin, o vlla. Na prit. I kështu. Ke ke pa që na dikur që na bëdim ne, i kthy filanit se po të kërko Fabio, se për Fabio në mbylla. O vlla, hajmë për pas këtu. Ke sekonda 40, 42 e gjithë. Lexoj si çfarë po thotë ky shoku im të poshtë. Big Show. Qa the? BB-ja. Dhe nuk e mora i për e bënë në klasë, dua përgjigje më rashë, vllai direkt. E, po kjo ka nga pam. Po, pam, Big pam, Show. do jap, do japsh këtë? Po po, Mirë, po, mirë. Më thana, por ku je me burra, rrisi si me burra, por. Kam thënë 500 euro, ne më mërzit ti mu. Ja, po Kush mirë ma? ke ti, kur i bërtet aty, aty fiksimi im. Kozak! Kozak! A të pushet me një sezoni gjithmonë mi nga ky mu. E, mere numrin, bre. 069, që kuja gjeta të reklama Florit më rëp pije. Plus, plus 39, plus 30, 355 o. 355. prit. Qysh ta bëjt 0, 0, 355? Po. Ore vlla, plus 355 më dha. Ora jo, 00355 o 500, më dëgjoj mu, lera se Po ish nuk është e kapire. njëra dhe njëta, vlla, si E njëjta. 0, 0, 35, si Ma plus thuaj. 3, po. Ha, se e shkrujt. ha. 69 Po? 470 Po? 24 Po? Me laps në dorë. 60. Jo, është i telefonit, o vlla. Kozak, Kaq, ka marove. pjezanin babale, se s'ka Tani lezet. gjë. Kaq. Po, Ali Kozak, Po. ka pjezanin babale, se s'ka lezet. A, be ka. Dhe lera atë artistin tim, o ba, lera artistin tim, mos ma luj. E, ja, kozak. Qa babale. Po babale, ti e ke fut këtë çunin pam pam. E se gjinafa, po. Se të porosis? O qa mos. Pa, shiko, Merë nuk- telefon nuk e 10 ka me birra, një o bish. Nuk e ka me një fare, vlla, flet nuk e ka me një fare. 6 birra. 9, 9. Mos sa numri ke, Tjetër. se sa- e kisha majt lapës me ta thënë atë fjalën tjetër. Kishë Dhe ma të dhunë. lumë. Se është numër tek. 24 orë shumë ki, po ka 24 orë. 24 orë më ka Big Show. Po ku? Kush hap, kush, kush hap telefonin? Baba, Ata i kanë që, gjumë. që gjujti, që gjujti Semi. I gjujti një kalë të bardhë. I pi makinës i këmerë bet. Qoftë. Ka makinën këtu aty një Jo, jo, pritere Fabio. Hipi kalit gjithë si Semi dhe i ke merrer. Jo, jo, kali. O, o Stiqo, merre çik ti, merre pak dhe numrin privat o Stiqo dhe Big Show në zemër. Ore, s'keni tjetër, mu më gjetët. Po e vetëm mua që kem shtëpi, s'kem birë, s'kem shkollë, s'kem. Marrë, merë, po i kam pim vdekshin e robë të. S'ka më. Po këto thonë drem tre ma ka hapë, vëlla. Silli silli nënt birra për zakut. Po karta pa kino, po po se po. po. Më robe çips, ta bëri Po jo, më po. Po jo, se s'u po nami për ashumë, po. Nuk u bën se shku ke për të parë. Po për ta pa kino, ke 24 orë. Vetëm më Vëlla, po, mos mos më gjet në Tiranë. Tiranë e ke po shtëpisë ti, vëlla. Ore, kam. Nuk e hap atë e polere Peqin se se ka nuk e Uj, pak jam, jam peqinsi. ose hap atë e polere se ka numri E se shkruan e tabakina këtu në në Instagram. është numri tabakinës se sa hap atë vetëm e marr numrin për numrin Kesh privat. në dori punë që janë. Atë gjithoni kale vetëm për sho. Mane, Ta ka emrin ai. na ke bë katë vetë të të kërku biro ty. Ja, Atja nisi, atja nisi një mesazh, o Kozak. Kuj Big Mos Show? me Bigut. me Jo mos kthy na të shkruaj ti me tabakina. nis me nisi mesazhet ti çfarë romani do të tim mbrapa apo jo se? Me jo, me i shkruaj Semi, sjell arkën ai. Por e Jo, çfarë se- romani do të tim mbrapa po them apo jo? Vjen vet, vjen vet në trinë Po poshtë. jo, shkruaj o Sem, e pastaj se me dita që është Semi këtu, më vdek, as nuk e kishte diskutu fare. Normale se s'pagu për dhe lekët e birrën. po se. E, po Jo, si. po kurri pagoja unë birrat, po s'është problemi asaj, po kishte ardhur me vrap. Po, Një se ditë se nuk s'kam e shans bajnë. me pagu fare. Ja, po i shkruaj tabakino, inshallah. Ja, po ke tabakino 24 orë, ta morëm punën në Big. Nuk e hap thot. Edhe në gjumë i polere. Po ç'e thot Po, po nuk kujtu të, po si s'më tha çik më parë. O Kozak pa ne ti më bun Tiranë, aty m, ke I pi makinës sa dha ik me birra. Po s'ka më Fabio makinë këtu, o vlla. se s- Që Po, s'ke me makinë që që më Po i fshef makina dhe se na i djegin, o një E qeta. do du me dalë, sot. Do të me urujt, o një qeta. Vin, i vejmë flakën, ngel arkivol. Ka qa Merr tak- rrobe, me ne, merr taksi. Pa makinë, me para. Ja, me rëp shpije, na, na, erdhi tabakino, shkruti direkt. Jam kozaku. Jam kozaku. Më vdekshën rëp. Prita bëj foto. Erdhi më vllai. E gjeta, Fabio, ke me gjujt kalin që më therë, tabakino, këtu. Tani. Një rëp kalin të Jo, jo, am tha, kalin. O vllai, qa bone? Jam kozaku. Du nënd birra. 10. Nënd, mërse kam fik... Ç'duhet ty? Ë, a, a vlla? Në qa veni jeti? Ai dhe në Vlorë, shikoj. Në qa veni je? Në Tiron? Alo, Më në njërë se. po vllai, të ngjoj. Dhe në Vlorë. Në qa veni je, vlla, them? Nuk më ngjoj, o vllai. Qa veni je? Tiron je? Po sem, shikoj ti thotë në Shkodër. Unë du... Ishte dhe më atje më atje. Ti vi nesër në orën 12 thot. Ta shkruaj lokacionin ku Ja jam. nis me furgon. Me furgone dhe mëngjesin. Me ka me ka me karroc me kal. Jo, me furgonin e rastit. O Ergy. A më dëgjon? Më shpejt e kishte çu Semi. Kozaku ka një problem. Dhe po si po vetë kështu ky. Ama një qeta. Ka met... O Kozak, Po. fol, fol me Big Show-n. Jo, jo, gjeta vlla, unë un nis tjetër. Po pse më shtine me çu një herë për gjumit më? Jam o vlla. A kam mbyllë unë. E ke mbyll, a na fal atëherë. Hajt, kom shok. hajt. Po që kojnë ta prej 24 orë? Kjo tram, kur e niti telefonin, o vlla. Rio, ku je zemra? Erdhi burri uj, o Fabio. Ha, E në rregull, që i gjeta që nuk qa, i shmange më, Qa, muhabeti. qa, qa. Qa gjetë të tërë? Mos folti peqin. Unë të Po, mos thashë, u la, po, gjë. mos fol më. Thuj e si peqin si të Fabio, pusho. Pusho tjerë, o kësa. Me gallit. Kështu të zetë. Kështu. Mos tani zoni. Intriga Peqini. Të që të ti, pra, ti, ti ke frikë dalë që të posh të vëllat. Vdekshin e raptë, unë dalë ku du se si kam as kujt as borxh as hak as hile. Po që thu ti more gjithë lagjën në telefon, more gjithë Tiranën në telefon për tre birra. Si të birra më mora tabakinën o vllai, si ai ai gjeta po. Po U kam ora dhe 5. një më njeri sigur që mos i mësën në shtëpi. Mos i Ta mësën fare. paratin, hyrjen, shkallën, katin. E kam unë Ta një lokacionin. qete je, je E kam strateg. loka- e kam lokacionin këtu, po pret. Po qa lokacioni ke Shokët ti? e shokët si ka frikë. Imagjino të ishin tani se jemi këtu ne, të ishim tavolinë. S'do kishte fal fare Kozaku për rëp shtëpi. Ku? Në tavolinë pra. Si s'do kisha folë më burr. O Gozak, hajde tash do të na tregosh të vërtetën, herën e parë kur ku marrë me taku, me sa frikë ke ardhë me marrë. Për kokë familjes kam marrë me respekt. Po më të kisha frikë zvisha vlla. Po pse s'u afrojshi? Jo, jo, Ti s'u afrosh, më erdha atje, më ora një erdha me ty, ikëm, ngrëm, respektove, unë s'erdha, po të kisha atë menim nuk vija fare me ul A ke pas hekrin me veti, trego. Ja, veç i Sprite e maj me vete. Ta Ka pas gënjen hekur me më. denar. E shive e tha, Sprite, e po. tha. Kam pasur Sprite, tha. Kam pasur Sprite. Sprite maj, po, e maj gjithmonë, Po gjithmonë se me vete qa, Sprite. qa ke pas po me semin që e kishe frikë? Po jo më vëlla, s'kisha që gjë me se me Unë shkova me mora, vete. unë Fabio mora dy çokolada për denar, unë nisa prej Dubai të shku me taku në Tiranë. Për Po, zotin, me ose rëpshimi, vërtet. po, unë shkova pasi gjë, unë erdha pa Po, teklif më pas e tjesh. Dhe unë live atë. O vlla, o bace, O, rëp dërgoj, shtëpie, e, Po, pusho, vlla, ta dërgoj. po si pusho, mos the përgjigje fare, unë vlla. Po, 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 të po gjeni, thot mora çikolatat edhe lem gjysë. Dale, I hina, i hina live në aeroport në Dubai i mora çokoladë, thash qyre në kese ku i kam për denaron, po nisna, tha hajde. Edhe unë u nisa, hypa në avion u nisa, vlla. Sem, ku i ke nxjerr çikolatat, ti këtu ma futi, ka thënë. Dal, dal nga aeroporti une, nuk më vjen një orë e gjys. Pra, Ja, ja, isha në gjumë, vdekshin në rëp. A erdha pastaj? Po, po, erdhe, erdhe shku Erdha për se drejt. po, vlla, po erdha se unë e di se qa njeriu, unë s'kam bëj gjë më vlla, pse do kisha frikë. Ja, ja. Po po të kisha bëj gjë, normal që s'vija, se s'jam budalla. O Sem, jo, ma tha mu, ma tha mu, për zotin, më respektoj se jemi shumë, tha. Po qa thu më më ço se unë kam respekt. Budalla, unë e Ta shkoj, di se- s'kam si kam bëj gjë. Ose më po të kem bëj gjë nuk vi, se normal që kam frikë si do vi kam unë. Po kur s'ke bëj gjë, shko, vlla, se s'ke bëj gjë. Jo, se po dhe po, qikë, se më menet në... Jo, jo, vlla, s'ka, sa më bë me këtë, më bë me këtë. Dale, vlla, të më të... Kam bë gjë vllai me këtë, asnjë gjë. Në rregull, Për se- këtë. A mund të fol? Zoti Bëna gazetar. kamikaze aty. Zoti gazetar, a mund të fol? Ta kujtë A mund të fol? Atë live ishte tërbu, edhe thoshe, mendoj se kë mama ka vënë Sajmi të tavolinë, mame. Ata ishin akuza det për drejt para Po jo, Po, po, thoshin para, këto. para, para si mu, para si mu taku e pa thonë këto, edhe unë i ika në Tiranë. Po, po, para, para se me, me, Me maj ka men mirë, Fabio. Po, fëshe, maj men shumë mirë. Me detyrove me marrë Fatmirin ditë natës telefon. Se thash të fina i birë kjo dhe dhe vërtet u sha. Jo, më vllai se s'jam budalla. Jo, po jo, ishte për atëherë, jo për tani, se tani nuk je për tepi. Jo, më vllai. Ja, Po, jo, këta- po ngatru me se, Ja, jo, po, nuk të, nuk të, nuk të një për jo, nuk kena se emrin. Edhe, detyrove dha mora Fatmirin. Më vite dhe turp, po ishte të bëha ky. Mendoj thotë se më ka vënë ky për këtë arsye, për të, se si lidhte do gjana. Zoti me rujt, do me thënë nuk u lidh me fare. Kur s'ka pas lidhje Semi, më thekshin edhe. Po vlla, Kur? lidh me fig- figura me zanin fare. Fare, fare. Vetëm ky s'ka pas lidhje me atë muhabet. Po pse akuzoj burrë dhe ujë? Po s'kam thënë, nuk kam thënë kot, nuk kam thënë për 50 veta, për këqin s'kam thënë. Ishte komplet Ja, ja futë kot, ke thonë vish për mu. Bravo, atë Menoj kam thënë. Menoj, e, po te, ty- te ty jere kam kështu, ti s'ke, Jo, menoj, ti edhe, edhe një tjetër, edhe një, dy, tre tjerë që i di unë Kuzo, s'kam. jem në dokumente, jem dokumentu me zonët, po rri. Këtë vllai nuk e di asnjërin vdekshin rëp. Që që nuk di. Asnjë. Qa, Tash i vetmi informacion që nuk ka marrë vesh dot. kush, qa? Rëfshije, kam informacione o Fabio e diti. Si jam unë, Espinos. Vetëm atë gjë nuk e kam ditë kurrë E ke për marrë këtë vesh familje. kush ta ka bo? Ato me tregu, ato me tregu në kush ta ka fut. Jo, po ma tregon privat, jo këtu. Po nuk do, nuk do emër, ta bëj do informata se si mund Jo, është jo. Do të ma thosh në privat. Jo, Kjo këtu, hangër, lere, kjo lere, hangër anonim. drek, kjo hangër drek me qëtë njeri. Po sa më lak dëna xershe? E nxori peqini vetën. Me ko kjo hangër drek, u kozak. E nxori se më Njerëz. se po të kam bomër se. Me shumë njerëz e peqin se shklide ka. Ja, ja, me kon kjo hangër drek tek pull. Me mu. Ja, me ty ja. Të është të vërtet. Tek Ti ke qenë, ti, ti ke qenë, ti ke qenë me shokun ton. Tek pulla. Edhe une, edhe une kom qenë, kom qenë me dikon kur kena hangër drek. Tek pull. Zek me trunin punë. Se me pa Sa veta, sa veta ke pas, sa veta ke pas i ka ngrenë direkt tek pull. Për ditë. Nuk kam grup, këtu, s'kam frikë. Vlla, Ne atë E, më kozak braksi. Pa, ja, ma ka i ka i muhabet vari lesh. e, intriga këti se mu fut me Samin, ndaj me të natë, mu njoh me Samin, o vlla, nuk po i rrugë të kaj për, për, për tritonin. Po jo, mos se s'ma ka bo Sami mu, o vlla im, se mu s'kam pas lidhje me Samin. O O. kozak, je të fërë në mua, o kozak. Po po pra, po s'kam pas lidhje me Samin, o Fabio. O kiqe, shumë respekte që më kishe mëroj, ta rujt zoti familje. Po jemi të Robi fërë mirë me kiqe. Samin, ne kiqe. E shikoj që shkon e herë ti, si Po pra, shkon plena, bujon, tha ka, para ka. 5 minutësh. 5 minutësh e ka Fabi që ikën kështu. O ti, Po, vlla. intrigant Peqini. Po që doli 69 dallavere. Ujë drejt për drejt. Ai e më duket ti ma ke vënd, thotë ti, se ti këtu ti e dje. Se kështu i shkon ti, i lidh gjërat pak a shumë me njën e vetë, thotë. I, i beson dhe vetë, se thotë mos i hanë. E u futa unë aty, po bëja që më bet rrjet drejt thash. Se e di ti ku, ku piko që ti, mos shko, po e di. Piko që tija. Mos e gjë për zikot, po. Din tem. Po dhe, Njerëz unë ika. Ika për ju lanë se do të flaj një 5 orë se kom me ikë nesër. Një zemër. Të vati gjë zami, hadi, gjë. hadi. Ciao, Fabio, Hadi, ciao. mirë. Ciao, Bale. Kozak, si do qoftë, si do qoftë, më ka marrë, masi që jemi takune ti, më ka marrë një person telefon, më ka thonë, ata kapi se e di ku është. Edhe ko që fort të rrinë live me të ti. No, po, që me një djeg. Po pse s'm kapi? E ki në Itali, o vdo, vjen ka janë në Shqipëri edhe ky. Po, po. S'gjen të blis. Ah, Më kozak. Kush po jo, ar- me Aroni s'kam pas në herë gjë unë, jo. Jo, Po, Aron, jo. për Ja, ja, s'kam A të lidhje. dhëmë të vërtetën ajo? Jo, Aron, jo, ja ku e ke këtu përballë, po të shef në sy. Qa u boka në privat. Ky më thot vlla mu më dha. Kush? Ja, rap qa thot. Edhe, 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 edhe Beni të tha Megalux, Megalux. Po, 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 me të ka Beni me të pru deri te ajo dhoma e masazh është i marove. Masazha ndryshe. E, si u zverk, o vlla, shiko si u zverk. Nga ka, Me nga më vërtet. ka, nga ka pagesa, ma të kohë i ka qenë pa punë, dhe ka kry punë. Jo për mes Fabio, për ner, për respekt njëri dashni ma bo, po thash ne se kom jam nal ku fol me to djali mirë është krahogër drejt bash nuk e prej. Bes mo. Po më vllai, po më vllai, po. Ore ti mund të boje shumë gjona vllai, se normal se i ke mundësi. Po në i tjetër rob të ka thënë veç kat. Për bes Ti po vllai, ti të bën o vllai, ata e di, me rob që jo të dëm, po të dëm të madh. Po ata tjerët kanë thënë kote vllai. Unë Semi të kam falë vetëm llafet mia për ty, se Semi e disa inat ka pas apo? Hmm. Gjë, Hmm. po që që... Mirë, po kur bo gabim, s'ka qef tjetër më peqin, s'puna është që ta rregullosh gabimin, a kupton? Për kohë të nonës, Tash po shkoj në nuk po shkoj në detalje, po unë jam Po, va. kjacu me, me kozakun se ne kom pas për krejt të rëgjo me kozakun. Kozaku e di. Po bace. Do njeri po gabime, o burr, se gabime në TikTok, po unë nuk jam tip që e përsëris gabimin, vesh. Unë e kam këtë, kur bëj një gabim, herë dytë nuk ekziston në herë mo me u e përsërit. bona vlla. Po e marr gabim ose se është gar tani në TikTok gjona kështu krejt kanë pas një keq kuptim një gjë kështu ka Faleminderit lidhje. gjithë.